Të quajtur hipopotamët e kokainës, 24 nga më shumë se 80 hipopotam të tufës së trashëgimisë ish bosit më të madh të drogës kolumbiane, Pablo Escobar, janë sterilizuar nga qeveria vendase pasi në vlerësimin e ambientalistëve, po rrezikojnë faunën në ekosistemin e mjedisit. Shkencëtarët që studiojnë ndikimin mjedisor të hipopotamëve thonë se këto kafshë të egra mund të përbëjnë kërcënim në ekosistemin e biodiversitetit vendas në disa lloj mënyrash, nga zhvendosja e specieve vendase tashmë në kërcënimin e zhdukjes, në ndryshimin e përbërjeve kimike ujore, të cilët mund të rrezikojnë peshkimin, edhe pse të tjera studime sugjerojnë se ato mund të ndihmojnë dhe mjedisin. Që pas vdekjes së tij në vitin 1993, të lloj kafshësh agresive besohet të jenë tufa më e madhe jashtë Afrikës, duke përfshirë një hipopotam mashkull dhe një femër të quajtur hipopotamët e kokainës. Ndërse specie e tyre ka filluar të shumohet lirshëm në fshatrat e Kolumbisë tropikale. Mësohet se hipopotamët pranë fermës së tij të mëparshme, Hacienda Napoles, po trajtohen me një kimikat që do t'i bëjë ata jo pjellor, ndërsa nuk kanë munguar dhe fushatat që bëjnë thirrje për vrasje të këtyre kafshëve. I menduar si një nga njerëzit më të pasur në botë sa ku jetoi Pablo Escobar, ishte një nga kriminalët më famkeq të Amerikës së Jugut në të gjithë kohërat, i cili themeloi kartelin famkeq të drogës në vitin 1980, ndërsa është përgjegjës për shumë krime njerëzore, rrëmbime, bombardime dhe vrasje.